Avokati i njohur shqiptar Spartak Gjila ka bërë një analizë për raportet në mes të shqiptarëve dhe serbëve. Ai ka thënë se sot ka dy shtete shqiptare që po i çmendin serbët, brenda ligjisë së tyre historike. Sipas tij, shqiptarët do ta marrin nga dishullin ilirik, sepse kjo është nevojë politike dhe gjeopolitike e Amerikës kundër Rusisë. Ai ka përmendur dy faktorë që, siç ka theksuar ai, po e mundin Serbinë, kriza e Rusisë dhe forca e madhe e aleancës Shqipëri-Amerik. Nuk është rastësia aleanca e lartë e Amerikës me Shqipërinë dhe me Kosovën, dhe kjo i mërzit serbët antishqiptarë deri në ekstrem, dhe në çdo rast ata mendojnë me historinë e pushtetit të mundur për Kosovën, ndërsa shqiptarët e Kosovës qeshin me ta, ka shkruar ndër të tjera Spartak Gjela në një postim në Facebook. Ai parashikon se do të arrihet bashkëshimi i gjithë shqiptar falë Washingtonit dhe Berlinit.